Për herë të parë një kompani do të bëjë shpërndarjen e ushqimit me robotë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Kompania estoneze e udhëtimeve dhe shpërndarjes së ushqimit Bolt njoftoi një marrëveshje me kompaninë amerikane të robotikës Starship Technologies për të zgjeruar operacionet e saj në një numër vendesh duke filluar nga viti 2023. Starship u themelua në vitin 2014 nga bashkëthemeluesit i Skype, duke filluar me dërgesat nga robotët vetë drejtues në Londër. Që atëherë, robotët me 6 rrota kanë funksionuar në 50 zona shërbimi, duke shpërndar ushqime, sende ushqimore dhe pako të vogla për konsumatorët. Me këtë partneritet, Starship do të ketë akses në mbi 100 milion klient Bolt në më shumë se 45 vende dhe 500 qytete. Bolt pret që dorëzimi duke përdorur robot do të rrisë përfundimisht përfitimin e tij për dërgesat.